Ti e din që nuk kthejnë, a vetë të në kthejfshin me zërë. Eth, minë e nëmë të. Ku ke shku? Ku të beqanit? Sova ka mirë në geto. Jo, për leshe di, se me ta mirëna, po ata se janë të e di shka o leshe, alo. Se, ata të moshmi të kënë thonë, gur i ranë për shënë vend vetë. Ka njerë përmëre me ndru profesionin, në artistat tepër e njëna punën e vështirë. Tepër. Sko e letra, kujdeso për to, ha? Gërbet, rrët je burë, rrët gruë. Thonë që i kalën gjitha lekët në bitxas dhe nuk është dukur fare. Bashku me tjatësia të nësë kamelion, ha? Në të folë një për të përkrejtë. Rabeq, shka që ti punësit? Që besë ka u besimi të rive, mos. A e ki atë letrë me ta në shkrus tash? Kthesh ti, kthesh. Gjithi, nuk mbarë? Thank you.